Gizemler. Përshëndetje të bekuar jam live. Ka probleme me internetin dhe ju lutem më thoni nëse jam live ose jo. Të bekuar. Zoti është drejti, zoti është drejti. Të gjoj, dhe gjoj shqipëri, është zoti. Dhe gjoj shqipëri, dhe gjoj shqipëri. Jezus Krishti është Zoti, ti është e një, Zoti është e si. Zoti, amen, dhe me tani jam, laj falenderit më të rritin. Falenderit më të rbona Zoti të bekof të bekuar. Atër edhe njerë mirë më njës të bekuar, patë një shkëput e interneti dhe lutemi Zoti që të mos kemi më shkëput i interneti. Zoti e dhe kofë të ditëre. Unë dhe ta njëse dhe njëherë këta që thash më për para, sepse unë shkëput linja shpare dhe besimi i vërtetë pashë. Mos e kini me anësi besimin e Zotit tonë, Jezus Krisht. Sepse në qoftë se në mbledhjen tuaj hynjë njëri me një unazë prej ari, me roba të shkëqyra, por hynjë edhe një i varfër me robë të fëliqur, dhe ju i drejtoni syt nga i që... Dua të të shotin... Shkëputet, por lutem i Zotit që të mos shkëputet, Zot Perëndit, lutem Perëndit, bëj mrekulli Zot, dhe mos lejo të shkëputet interneti Zot. Mos lejo asnjë pengesë Zot për fjalën tënde, Perëndit. Mos lejo Zot. Ne jemi këtu Zot që të shërbejmë ty Perëndit. Prandaj Zot të lutem mos lejo pengesat në emrin e Jezusit. Amen. Atëre, në qoftë se hyn një njeri me unazë prej ari dhe roba të shkëqyra, por hyn edhe një i varfër me robë të fëliqur, dhe ju i drejtoni syt nga ai që ka veshur robën e shkëqyr, dhe i thoni, ti u luktu në vendin e mirë, dhe të varfër i thoni, ti qëndron në këmbë atje, ose që kanë lekë, që janë të pasur. Nuk është edhe kështu në këto ditët e sotme, dhe më thëmë që ne më shumë shikojmë ata që janë të pasur, por Jezusi për kë e erdi? Jezusi e erdi për të sëmurët apo të shëndoshët? Jezusi në fjallë të ditët mund e erda për të sëmurët, sepse të sëmurët ka nevoj për doktorë. A të rëndi. O, Zot. Këndon e në temi të vartërit, ullu këtë poshtë të stoli këndëve të mija, kurse ati të pasër të ti ullu aty në kryet këndët, atje lartë me me,
ku është kryer i dhomës, aty ku ulesh ti pastë. Kurse ti vash, po ashtu, ose në këmb, ose po s'ka vend, dil jashtë, s'ka problem. A nuk bët ju një dalim në mes tuaj dhe duke o bët gjukatës me mendimet e këqia? Sepse ne që në atë moment, do me thënë, ne fillojmë dhe i ndajmë. Edhe i gjukoj njerëzit, ku që është një mirë të jetë lartë në dhomë, në krye, do me thënë, të këmbit, të që temin e këte, kurse ti i varfër, po ashtu ri aty në qoshqe, në dera. Të ngjoni o vlezrit e mi të dashur dhe ju motra të dashura. Perëndia të varfrit e botës, dhe me thënë i zgjodhi që të jenë të pasur në besim dhe trashëgimtar të mbretërisë që apremtoj atyre që e duan. Dhe po të vemre të gjitha ta që janë të varfër në budxhet, janë të pasur në shpirt, sepse Zoti në fillim nuk ka dhënë një zemër të pastër, një zemër dhuruese. Zoti i ka zgjedhur për të ndjekur Zotin dhe për të bërë veprat e Zotit, për të treguar veprat e Zotit, dhe për të treguar veprat e Zotit. Dhe Zoti pastaj i ka rritur edhe në mirëqen, në djeqët Zotit. Fjala e Perëndisë. Dhe gjoni vëllezërit e mi të dashur, a nuk i zgjodhi Perëndia të varfrit e botës që të jenë të pasur në besim dhe trashëgimtar të mbretërisë që u apremtoi atyre që e duan? Pra, Zoti i ka zgjedhur të varfrit që të jenë trashëgimtar të mbretërisë. Haleluja! Po ju i çnderua të varfrit, thot. Po, sepse ne të varfrit i themi ti që ndro aty në dera, kurse ti që ke lekë dhe je veshur mirë dhe ke dhe shkëqen nga rrobat e tua, ti shko ulu lart, ti je më lart. A nuk janë vallë të pasurët ata që ju shtypin dhe ata që ju çojnë në përgjukata? A nuk janë ata që blasfemojnë emrin e mirë që ju thirrën mbi ju? Në qoftë se e përmbushni ligjin mbretëror sipas shkrimit, duaje të afër mirësive të vete, bëni mirë, por në qoftë se mbani anësi, kryeni mëkat dhe dënoheni nga ligji si shkelës. Sepse kushdo që e zbaton gjithë ligjin, por e shkel një pikë të vetme, është fajtor në të gjitha. Se Zoti thot, ose jeni me mua, ose nuk jeni, nuk ka rrugë të mesme, edhe jeni dhe si jeni, ose një këmbë në botë, një këmbë në Zotin. Jo, ose jeni me Zotin, ose nuk jemi. Rrugë të mesme nuk ka, jam ca, por sot jam, nesër nuk jam, ose pak jam me Zotin, se ja se kam edhe këto punët këti nga bota. Jo, prandaj Zoti sot në fjallën e ti. Ose je me mua, ose nuk je. Ose e zbaton të gjithë ligjin e Zotit, dhe ndjek Zotin me gjithë zemrën të ndë, se Zotit zemrën kërkon, ose jo. Sepse ai që ka thënë mos shkel kurorën, ka thënë edhe mos vrit, por nëse nuk shkel kurorën, por vrit, je bërë shkelës i ligjit. Flisni ashtu edhe veproni ashtu si duhet të gjykoheshit nga ligji i lirisë, sepse gjyqi do të jetë pa mëshirë me atë që nuk ka treguar mëshirën, dhe mëshira triumfon mbi gjykimin. Do me thëmë, qdo di do të ketë besimi pa vepra. Në qovë se ne nuk bëjmë vepra, atëre, ku është besimi jonë? Sepse besimi pa vepra është dekur, të fjala e Zotit. Dikush thot se ka besim, por nuk ka vepra. A mund të shpëtoj atë besimi? Ku e din nëse është besimi kur ti nuk e vepra? Ku e di Zoti që ti beson kur ti nuk e vepra? Prandaj le të jemi bërës të fjalës, jo vetëm të flasim, po bërës. Ndërkohë që ne flasim, ndërkohë edhe ndërtojmë dhe veten tonë. Nuk e di nëse jam live dhe më duket sikur
bekuar, nëse jam live më thuan, më shkruani, ju lutem që jam. Sepse nga që ka ndërprerje interneti dhe shite bjerë, hapë një sot poshta të qërë, litë një shio të bjerë. Po nuk e di nëse jam live ose jo. Bro, Horasin. Shiu të bjerë. Hapni zot porta të qëllë, le të bje, shiu të bje. Unë nuk e di nëse jam live që të vazhdoj ose jo. Nuk e di. Ju lutem më komentoni nëse jam live ose jo. Nuk e di unë do vazhdoj dhe Zoti e di nëse jam live ose jo. Unë do vazhdoj. Abrahami, aty unë, a nuk u drejtësua prej veprave, kur e ofroi Isakun birin e tij mbi altar? Dhe me tanë Zoti e pa besimin e Abrahamit, kur i tha që, kur i tha për djalin e tij që ta flionte. A e shikon se besimi vepron të bashkë me veprat e ti dhe se prej veprave besimi u përsos. Ju llogarit për drejtësi dhe u quajt miku i Perëndis. Ju shikoni pra se njeriu drejtësohet prej veprave dhe jo vetëm prej besimit. Prej veprave dhe jo vetëm prej besimit, pra besimi pa vepra është i vdekur. Por a nuk u drejtësua edhe Rahabi prej veprave kur i priti lajmëtarët dhe i përcolli në një udhë tjetër, sepse sikurse trupi pa frymën është i vdekur, ashtu dhe besimi pa vepra është i vdekur, thot fjala e Zotit. Prandaj motra dhe vëllezërit e mi të dashur, Zoti thot besoni, besoni si një fëmijë dhe në kohë edhe veprat. Bëni dhe vepra, besoni dhe bëni vepra në kësisht. Të besojmë dhe të bëjmë veprat në sytë e Perëndis. Të ndjekim urdhërimet e Perëndis. Të lutemi për të tjerët, të ndihmojmë të tjerët, të ungjillizojmë fjalën e Zotit. Në një mënyrë apo në një tjetër, Zot, në më drejto si të ungjëllizoj, Zot, kujt i flas për ty. Në për shembull aty ku jam në puna ime, në parukeri.
dhe me thënë aty, thënë Zot, nëse ti do ma hap gojën që unë të flasë për ti. Nëse ti nuk do, Zot, atëhere më verë në rojën e goja që të më flasë. Dhe me thënë, në këtë mënyrë, Zoti, Zoti më sill njerës që unë t'ju flasë për Zoti. Edhe lavdiz list të pak të dëgjojnë nga fjala e Zotit. Pastaj Zoti e di vetë se kësë gjithë, por ne le të jemi bërës të fjales. Të jemi bërës të fjales. Do lutem për një motër që kishte nevoj për lutje. Nuk e di, nëse jam lajt ose jo, unë do lutem, Zoti dëgjoj. Unë lutem për një motor që kërkon një lutje për bashkëshortin e saj dhe për avokatin që disa persona që të shkoj mirë dhe me thane me këta personat takimi. Perëndi e shenjtë, unë vi për para fronit tënd dhe sjell lutjen e kësaj motre, Zoti. Ti e di, Zot, se lutja e tyt më trash për ndi. Unë sjell bashkëshortin e saj dhe avokatin, Zot, çfarë problemi që kanë me klientët e tyre, Zot. Zot, ver rregull ti, Zot. Ver stabilitet ti, Perëndi. Zot, jep një zgjidhje hyjnore, Zot. Bija jote ta kërkon, Zot. Bija jote që të do dhe të ndjek ty me zemër, Zot. Bija jote që të ka dorëzuar zemën ty, Perëndi. Të lutem Perëndi, mos lejo asnjë gjë e keqe, asnjë frymë satanike, asnjë sulm satanik që të jetë në mes të kësaj çështje, Zot. Por ti Perëndi do ndërhysh dhe ti do bësh që çdo gjë të shkojë mirë, Zot. Një prekje jote, Zot. Një fjalë jote dhe çdo gjë bëhet, Zot. Të lutem, Zot, bekoj, Zot, dhe shenjtëroj me ty, Zot. Tregoj që ti je Zot, ti je Ati dashur, ti je Ati mëshirshëm. Nuk e di, Zot, nëse besojnë këta ose jo, por Zot, ti do t'i tregosh që ti je Zot i vërtet. Zot, të lutem, Zot. Mrekullinë këtë çështje, Zot, merre çështjen ti në dorë, Zot, ashtu si ty të pëlqen, Zot, vër drejtësi siç ti do, Zot. Siç ti të pëlqen drejtësia, Zot. Në emrin e Jezus Krishti. Amen. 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 O Perëndi. Perëndi, unë të falenderoj, Zot. Të falenderoj për agjërimet, Zot. Për tre ditë agjërimi që bëm, Zot. Për faljen e mëkateve. Sa agjërimi bukur, Zot. Sa e kam ndjerë këtë agjërim, Zot. Sepse ishte për të gjithë, Zot. Për të gjithë mëkatarët, Zot. Zot ju kryqëzove për ne, Zot. Perëndi, Jezus Krisht. Dhe ti na i falë mëkatet. Dhe ti thua, Zot, që kush vjen në mua ka jetën e mëshuar, Zot. Kush tërhet emrin Jezus, sepse ti u flijove për ne, Zot. Faleminderit, O Perëndi. Faleminderit që na vendose në zemër këtë lutje, që na vendose në zemër pastores tonë, Zot Alketës. Këtë lutje, këtë agjëri. Faleminderit, O Zot. Të lutem, Zot, prano agjërimet dhe lutjet tona. Dhe ti, Zot, që bën mrekulli, dhe ti, Zot, që je krijuesi i gjithë shkallë. Bëj mrekulli, Zot, dhe pastro zemrat edhe shpirtrat e bive të tu, Zot. Dhe bëj zemrat e tyre tempullin tënd, Zot. Zemrat e tyre tempullin tënd, zemrat tona tempullin tënd, Zot. Dua të të ndjek ty, së bashku me familjen time, Zot. Së bashku me familjarët e mi, Zot. Së bashku me fisin tim, Zot. Së bashku me fshatin tim, Zot. Së bashku me qytetet dhe fshatin, Zot. Të Shqipëris, me gjithë shqiptarët, me gjithë shqiptarët, të të ndjekin ty, Zot. Me gjithë botën, Zot, sepse ti ke kryuar botën, universin, qëllën, tokën, çdo gjë që në shikon syri, e ke kryuar ti, Zot. Duam të të ndjekin ty dhe të adhurojmë ty, Zot. Ty, Jezus Krisht. Ty të qoftë lavdia, Zot, deri për shteti, në shekuj të shekujve. Ti ishe, je, dhe do të jesh gjithmonë. Ti, Perëndi, ti, Jezus Krisht,
Faleminderit e sot. Faleminderit për fjallën e shalë, o Zot, që në kelam Biblën e sot. Faleminderit e sot për gjithë shka që bënë për në. Faleminderit, Zot, për familje tanë, për fëmijë tanë, Zot. Faleminderit e sot, faleminderit, faleminderit, Zot. Zot, unë sjellë çdo lutje të motrave të mija në grup, Zot, që kemi grupin, Zot. Unë sjellë të gjitha lutjet një për një, Zot. I sjo për para fronë të të. E sot, ndërfi ti, e sot, tërgo angjët e tu, sot, dhe ver regu në qdo lutë që të shkëkuar, sot. Vullneti jote, sot, në jetë tonë, vullneti jote, sot. Zot, ti thua, kërkoni dhe do të gjeni, trokitni dhe do të qelë. Zot, me trokasin në derën tënde, sot. Ne kërkojmë në ty, sot. Ne kërkojmë si pas vullneti tënde, sot. Ne nuk kërkojmë nga gjërat e botës sot, por në ty sot, unë një ngresyt nga malet, nga do të më vijë ndihma. Ndihma ime vjen nga Zoti, që ka bërë qiejt edhe tokën. Po sot, unë një ngresyt nga ty, unë një drejtësyt në ty sot. Ti e çlirues, ti e mrekulli bare sot, ti më krijove sot, ti më deshe i pari sot, qysh në barkun e mine sot. Faleminderit, Zot. Faleminderit, o Perëndi. Faleminderit. Faleminderit për gjithçka që ti ke bërë për ne, Zot. Faleminderit, Zot, që ne gdhjemi mirë. Faleminderit, Zot, që ne ndryshemi mirë. Faleminderit, Zot, për ushqimin. Faleminderit, Zot, për jetën, për punën, për njerëzit që na rrethojnë. Faleminderit për gëzimin që na jep në zemra. Faleminderit që na mbush plot me shpirtin e shenjtë. Faleminderit, Zot, që na mban në dorën e djathtë tënde, Zot, në dorën e drejtësisë. Faleminderit, Zot, që ti as nuk fle, as nuk dremite, Zot, por ti na ruan si bebe në syrit. Faleminderit, Zot. Faleminderit, Jezus Krisht. Jezus Krisht. Faleminderit, Zot, që kur e them këtë emrin, emrin tënd të shenjtë, Jezus Krisht, gjithë trupi më qetëtohet, Zot. Jezus Krisht. Haleluja, Jezus, haleluja. Faleminderit, Perëndi. Për gjithë shka që këtë për një, Zot. Faleminderit, Zot. Që na mëson, Perëndi, në rrugën tënde, Zot. Na drejton në rrugën tënde të drejtësisë. Haleluja, Zot. Zot, mos lejo asnjë mur dhe asnjë kortes të ngrihet në mendjet tona, Zot. Faleminderit, Zot, që na ke dhënë autoritet që sa po të na vinje një sulm në mendje, ne me autoritetin e shporu Satanin. Shporu Satanin në emrin e Jezus Krishtit. Shporu. Shporu sepse ne kemi Zotin ton që dha jetën për ne. Zot, ti na ke bërë të lirë që të besojmë. Por unë besoj në ty, Zot, me zemër dhe me shpirt. Unë të ndjek ty, Zot. Familja ime të ndjek ty. Prindrit tim të ndjekin ty, o Zot. Motrat, vëllezrit e mi të ndjekin ty. Gjithë fisi im të ndjek ty. Gjithë faqja Jezus Krishti, Zot, të ndjek ty. Gjithë Shqipëria të ndjek ty, Jezus Krishti. Faleminderit, Zot. Faleminderit, Zot. Krisht. Faleminderit për jetën tënde që e dhe me kryqa, Zot. Ne jemi të lirë nga mëkati, nga vdekja. Ne jemi të lirë me anë të gjakut që derdhe në kryqin e Golgotës. Faleminderit, Zot, fiorin gjallë ditën e tretë për ne, Zot. Ne kemi një Zot të gjallë. Haleluja, Jezus Krishti është Zot i jetës time. Jezus Krishti është Zot i Shqipërisë. Jezus Krishti është Zot i gjithë botës. Amen, Jezusi është i gjallë, fëtëve. Kënga lavdi Zotit, Jezusi është i gjallë. Jezusi është i gjallë dhe mbretëron. Haleluja, Jezusi do të vi për sëri. Haleluja, Zot. Faleminderit, Perëndis. Faleminderit, Perëndis, për këtë
për këtë kohë të çmuar që kaluam bashk. Faleminderit Perëndi për gjithçka. Shpresoj që Zotit më falë fuqishëm dhe lutem që Zotit të dorëzojmë zemrat me Zotit dhe të pastroj Zotit çdo gjë. Zoti thot hitni barën tuaj mbi mua dhe unë do ta mbaj. Prandaj unë lutem Zotit çdo bare jona të kalon ty Zot. Merri barët tona ti Perëndi dhe kujdesu ti. Të bekuar unë më bekoj. Zoti e bekoft të ditë të re, këtë javë të re. Zoti bekoft çdo ditë jetës tonë dhe Zoti na mbush të me paqe, durim, gëzim, harmoni dhe Zoti bëft më të mirën e ti për me. Zoti ka mirësi, pa fund. Andaj ne lutemi për bekime qiellore në familjet tona. Perëndi, hap pragjet e qiellit dhe derdhi në bitë të tua, Zot. Faleminderit, Perëndi. Në emrin e Jezus Krishtit, amen. Amen, amen. Ju bekoj. Ju bekoj të bekuar. Paçi një ditë të bekuar në prezencën e Zotit. Dhe mos harojmë, besimi pa vepra është i vdekur. Të besojmë dhe të veprojmë. Amen. Bekime, bekime, bekime pa fund.